Bypassit në qytetin e Shkodrës nuk i ka mbetur gjë tjetër përveç se emrit. Mbeturina të shumta dhe inerte hidhen përgjatë këtij bypassi prej kohësh. Edhe pse nuk është një landfill, bypassi në Shkodër duket se shërben si i tillë. Pavarësisht kësaj situate problematike, askush nga institucionet lokale nuk reagon për zgjidhjen e këtij problemi, ndërsa projekti për përfundimin e bypassit duket se ka mbetur në letër prej vitesh. Sikur të mos mjaftonte mos përfundimi i tij, prej kohësh bypassi në qytetin e Shkodrës është kthyer në një vend grumbullim mbetjesh dhe inertesh të shumta. Bypassi ngjan një landfilli edhe pse nuk shërben si i tillë, pasi mbetjet të shumta e kanë pushtuar këtë pjesë të qytetit, që u planifikuar për t'u ndërtuar për të lidhur qytetin e Shkodrës me zona të tjera. Por me sa duket projektet kanë mbetur thjesht në letër, pasi vetëm grumbull zhavorri ka në bypass, që ka rritur edhe deri në pedonalen e Molos, pranë urës së vjetër të Bunës, duke i prishur edhe pamjen pedonales. Bypassi ndodhet ngjitur me barakat e komunitetit rom në qytetin e Shkodrës dhe këto mbeturina kthehen në burim sëmundjesh edhe për këta banor, edhe pse ata mund të jenë vetë përgjegjës për hedhjen e mbeturinave në bypass. Ashtu siç është bërë publike edhe në media, këto mbetje digjen edhe gjatë ditës, duke shkaktuar edhe dëme mjedisore. Pavarësisht kësaj, askush nga përfaqësuesit e institucioneve lokale nuk reagojnë për zgjidhjen e kësaj problematike. Edhe pse është premtuar disa herë për përfundimin e bypassit, çdo gjë ka mbetur në letër dhe nuk dihet kur do të përfundojë një projekt i tillë, ndërkohë që kjo zonë mbulohet çdo ditë më shumë nga mbeturinat.